أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، رسالة بلازل ملينا الله سبحانه وتعالى بتفلاسم بردسة برسي تنية بريديتار تماد بريديتار بتفيس إسلام بني إمام بري إمام بتملاي تفيس إسلام أشت أيشت الإمام المالك ابن أنس رحمه الله، i cili nuk ka nevoj që ne ta njoftojmë atë me ju, vëllezër, sepse Imam Maliku, rahimahullah, thot fama e ti, dija ti e madhe që e ka jep Allahu subhanu wa ta'la, i mjafton. Me gjithat, themi se ky imam është njëri prej katër imamve të mdhej të fesë islame dhe është imamu Daril Hijra, por është imami i vendit në cilin e ka zgjedhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me bëh hijret, pra Medinën e ndritshme. Dhe kjo i mjafton, vëllezër, si epitet, si titull me cilin e kanë cilësuar dietar të mëdhej të këtij umeti, duke i thënë se ai është Imamu Daril Hijra, pra është imami i Medinës, Medinës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, vëllezër, nuk është qëllimi që ne të njoftohemi përse afërt me këtë imam, mirë po qëllimi është që ne dhe t'i marim disa porosi i madhështore të këti imami, fjalë të urtat e ti, me cilat ai e ka këshilu dhe e ka porosit umetin islam. Porosit që i kemi gjithë dhe zërë me folë sonte për ta, janë të lojlojshme, pra prekin tema ndryshme, dhe ato na tregojnë përse afer një për dijen e madhe që ka pas këtë djetar i madhë, për urtësin e ti të thellë, për atë se sa ka qenë i kapur për Kur'anin edhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot sa ishte personi cili u adonte të mirën muslimanve dhe për shkak të saj prej tij burun edhe këto këshilla madhështore. E nuk është për çudi, vëllezër, sepse personi i cili shikon tek fjalët e brezave të parë të islamit, porositë e tyre, këshilla që ata na i kanë dhënë vrense, thonë ata kanë fol, vëllezër, me dije të thellë. Edhe nuk kanë fol, do thotë të nxitur nga ato egot tekat e shpirtit vet. Mirë po kanë folë për me e knaqë Allahun subhanu wa ta'ala, kanë folë për me i ullëzu njerëzit, kanë folë nga që ja kanë dashtë mirën muslimanve, për shkak sinceritetit, vërtësisë që ja kanë pasë në raport me Allahun subhanu wa ta'ala. Sa dhe që transmitohet se një dijetarit madhë islami kanë thanë përse këshillat e brezave të partë të muslimanve do të janë më dobishme se sa fjalë tona. Kanë thanë sepse ata kanë folë që me e knaqë Allahun subhanu wa ta'ala, me e forcu islamin. Kurse ne thot sot flasim çka për me zan pozitë tek njerëzit, për me i knaqë do thot njerëzit, për me përfitu mira materiale të lehtësisë sa i bote, e kështu me radhë. Ose këta brezat e partë islamit janë ata pishtaret ndriçues, vëllezër, janë ato minaret e udhëzimit, janë ata cilët na kanë bartë fen brez pas brezit. Pra fen cilën ne e kësemi sot, vëllezër, dhe e gëzojmë është pikrisht më është transmetuar dhe shkumtuar nga brezat e parë të islamit. Pra janë ata që janë tregu këshillues, i kanë udhëzu njerëzit edhe kanë bartë fen Allahu subhanahu wa taala ashtu siç është më së miri, gjithmonë duke e pasur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sunetin e tij, gjithmonë duke i zbatu urdhrat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe duke u larguar nga ndalesat e tij. Dhe kështu, vëllezër, pra këta njerëz e kanë ruajt fen Allahu subhanahu wa taala, edhe pastaj e kanë transmitu atë edhe e kanë shkru atë në për libra, në mesin e librave, cilat janë shkru është pikrish njëra për librave më madhështore që i ka të bu hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është libri Imam Malikut, pra El Muwatta, dhe për cilat se shumë dietar tjerë kanë shkru libra në gjajshme, sigur kjo El Muwatta, në kohën e Imam Malikut, edhe i kanë tha njerëzit pse po shkruun këtë libër kur edhe njerëz të tjerë, dietar të tjerë po shkruun. Po në cila është dobija kësaj? Ja i ka thonë, ma kana lillahi baqi. Aja që është për hirë të Allahut, kome mbet. Edhe është qudi se gjitha ato libra tjera që i kanë shkruat atë tjetë, më thonë, sot nuk përmendën, nërsa më përmendën vetëm El Muwatta, që është Imam Malikut, rahimahullah. Këto porosi, vëzër, që i ka përmend Imam Maliku, rahimahullah, realisht janë mund, lirisht mundë me thonë se janë parime, vëzër, janë themele, në parime madhështore të fesë islame, nën të cilat degëzohen çështje të shumta. Të fesë islame. E para prej këtyre porosive, vëllezër, të Imam Malikut rahimahullah, është ajo që transmeton Ibn Abdul Barr rahimahullah dhe të tjerë,
nga fjala imam Malikut rahimahullah, i cili ka than lejsa ahadun ba'da nëbiji sallallahu alaihi wasallam illa wa ju khadhu min qawlihi wa ju trak. Thot pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot nuk ka person, thot veç se i merët fjala edhe nuk i merët fjala për i refuzohet. Ama për jashtim të kujnat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka ndrisma në disa transmitin e ka than se cilit prej nesh i pranohet fjala edhe refuzohet, përveç ati që është i varosu në atë varë dhe ka ba me shendrit vorit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se ka qenë dhe thot në gjamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështë dhe zëvërtet është porosi madhështorë, është këshil madhështorë nga imam Aliku, i cila na e me kuptu se ne duhet të zhveshemi nga çdo gjë tjetër dhe ta pasojmë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga që është ai i vetmi i cili duhet të pasohet në mënyrë absolute. Për shkak se kështu na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala. Wa ati'u Allaha wa ati'u Rasul. Bindjen e Allahut dhe bindjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa njerëz të tjerë, po përveç pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fjalët e tyre mund të mirën, mirë po mund edhe të refuzohen. Pranohen kur ato janë përputhje me të vërtetën, ndërsa refuzohen kur ato janë kundërshtim mos pajtim me të vërtetën, pa marr parasysh kush janë ata njerëz. Me përjashtim vëllezër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fjalët e tij e kemi obligim t'i pasojmë. Pse vëllezër? Se ajo është shpallje prej Allahut subhanahu wa taala. Allahu thot, duke tregu për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Ai nuk flet prej mendjes vet, nga dëshirat e veta, nga tekat e veta, për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. In huwa illa wahyu yuha. Ajo është faraj e thot, është vetëm shpallje që i shpallet, që i frymëzon Allahu me to. Po vrem se si këto Allahu subhanahu wa taala po e pastron të folurit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe po tregon se të folurit e tij është shpallje prej Allahu subhanahu wa taala. Pra suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është shpallje prej Allahut. Ai ka thënë ela inni utitu al-Qur'ana wa mithluhu ma'ahu. Ka thënë vini re, thot mua më zhdon Kur'ani dhe diçka ngjashme siguraj. Pra suneti, për me tregu se edhe suneti vëllazër është shpallje, cilin ja ka zbrit Allahu subhanahu wa taala. Që da vëllazër, ne çfarë përfitojmë prej kësaj? Përfitojmë se ne si musliman, do të kemi obligim që ta ndjekim sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pa luhatje edhe pa me dyshje. Në moment do thotë që pohohet dhe saktësohet një sunet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, atëherë ti si musliman do thotë e ki obligim me e pranu atë. Sa thot Imam Shafiu, siç do ta marrim më vonë, thot ejma al muslimun, thot krejt musliman, thot janë unanim në atë se men istabanat lehu sunnatun ar rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kujdo që i sarcohet një sunet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lam yakun lehu an yada'aha li qawli ahad. Nuk i takon, apo më thonë nuk i lejohet me braktisat për fjalën e askujt. Kush do shoft ai? Pse vëllazër, se ne duhet më dhan për prasiçka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe fjalëve tinë ndaj fjalëve kujt do shoft ai? Pra vëllezër, nëse si musliman do të kashi sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të mi pas dy qëndrime. E para është, nëse saktësohet si fjalë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ne çka duhet ta besojmë, e kemi obligim ta besojmë atë që ajo fjalë përmban prej dijes. E po ashtu ta besojmë atë që ajo fjalë përmban prej urdhrave dhe ndalesave. Edhe pastaj të punojmë si pasaj. Mirë, po a janë gjithë njerëzit kështu? Jo. Vrejmë edhe në mesin muslimanëve se ka defekte, vëllezër, lidhur me këtë drejtim. Po mundi me ndaj me kategorizu njerëzit kështu në tri kategori karshi sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka vëllezër njerëz cilët fare do thot nuk i kushtojnë vëmendje sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në moment që i shfaqet ndonjë sunet ose hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai fillon edhe kundërshton. Ot me arsye time, më thonë me anën logjike që pretendon ai, do më thonë me anën logjike ti, me mendjen e ti, apo me anë të analogjive të prishura, të paqëndrueshme, apo me arsye tjera që ai sheh se janë të arsyeshme, edhe me këto mundohet do thotë me e zhvlerësu punën me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjithmonë duke i dhënë përparësi çka mendjes vet, ha mendjes vet, epshit vet, tekave të veta dhe dëshirave të veta. Patëshëm vëllazër, që kjo është shenjë e shkatërimit, është kujdesja e madhe në fenë Allahu subhanahu wa taala. Në anën tjetër, ekstremi tjetër, vëllazër, këtyre janë ata njerëz që e teprojnë kashi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, saqë edhe i kanë dhënë cilësi prej cilësive të Allahut subhanahu wa taala.
شوفنا aspektin e zotrimit të Allahut, shohim aspektin e uluhijes, do thotë duke adhuruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam sikur që adhurojnë Allah. Pra i lutën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam çu shi lutën Allah. E kjo është për shirkun. Shkon dhe zërë Allahu e urdhëron pejgamberin sallallahu alaihi wasallam Kur'an me thënë kul inna ma ana basharun mithlukum. Thuaj un jam njeri sikur ju. Ku është dallimi juha ilej? Me përjashtim se mu më shpallet çka prej Allahu subhanahu wa taala. Pra është pejgamberi Allahu subhanahu wa taala, mirë po na ne kosisht është çka është njeri. Njeri i cili nuk duhet mu adhuru. E është profet pejgamber i cili duhet t'i besojmë e jo ta përgënjeshtrojmë. Mirë po, në aspektet tjera vëllezër për dëshmëri sa i ka qenë sikur njerëzit tjerë. Do thotë është smu sikur njerëzit e tjerë. Është lodh sikur njerëzit e tjerë, ka flajt sikur njerëzit e tjerë, ka hëngër ushqim sikur njerëzit e tjerë. Do të është shqetësuar nga nxehtësia vapa apo nga të ftoftit sikur njerëzit e tjerë. Mirë po dallimi është se ka qenë pejgamberi Allahu subhanahu wa taala. Shkon vëzër kur sahabit një ditë për ditë që kanë thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam anta sayyiduna wa ibn sayyidina. Ti je zotria jon dhe biri zotris ton wa khairuna wa ibn khairina, më i miri jon dhe biri i më të mirit ton. Më njëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam do thotë ja u kanë ndërprerë vëzër këta. Ai u ka thënë qulu bi qawlikum aw bi ba'd qawlikum. Lani do më thonë këto fjalë. Thuani disa prej tyre, disa tjera, jo, domthon mos e teproni. Wala yastajriyannakum ash-shaytanu. Mos lejoni që shejtani doan me ju tërheq gradualisht edhe me ushtin haram, edhe në teprim ndaj meje. Ka thon fa inna ma ana abduhu. Un jam vetëm rob i Allahu subhanahu wa taala, fa qulu abdullahi wa rasul. Andaj thoni robi i Allahut dhe i dërguar i tij. Kategoria 3 të vëllezërve njerëzve janë ata në mes, pra pasuesit të vërtetës, cilët e pasojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, do të me pasim sinqert edhe të vërtet, do të i marrin, i pranojnë hadithet, fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, besojnë çfarë ato përmbajnë prej dijes të dobishme, besojnë se duhet të punojmë me to, urdhrat i praktikojmë, të zbatojmë dhe nga dalesat të tërhiqemi. Si thot Allahu, wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu. Çdo gjë që jep pejgamberi, ju merrni atë, pranojeni atë. Wa ma nahakum anhu fantahu. Ndërsa nga çdo gjë që ai ju ndalon, hiqni dorë prej saj. Falë kështu do të jetë pra qëndrimi jon i sakt ka shi sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur themi suneti, vëllazër, qëllimi është këtë feja, me cilën ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sepse vetë Allahu subhanahu wa taala e ka cilësuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i ka thënë abd. Në Kur'an, në shumë vende e ka quajtur abd, dhe kjo është pozita vëllazër më e madhe që mundet të arrijë njeriu në kësaj bote. Kur je rob, do thotë i mirëfillti Allahu subhanahu wa taala është pozita më e lartë njerëzore. Pa dhe zërë suneti, sa i përket rënditjes se për nga ne si musliman e marim fejnë Allah subhanu wa ta'la, rënditet si i dyti mejher mas Kur'anit fisnik, mas fjales Allah subhanu wa ta'la. Për referenca e dytë, burimi i dytë për nga muslimani e marim fejnë është suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra Kur'ani vjen qka suneti, pas taj vjen i gjmaj i konsensusi i muslimanve. Shku që kjo të regon vëzër për pozitën e madhe që e hep Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe kjo do të si pas unanimitetit muslimane. Krejt vëzër musliman përgjithsi, pa marë parasysh, dhënë fraksionet që jënë mesin e tyre, e pranojnë dhënë që mas Kur'anit që ka vjen me njëherë suneti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me përjashtim do të disa grupacioneve që i kanë mohu disa prej suneteve apo haditheve të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë, vëzër, cilat janë dobit kur ne kapëmi pas sunetit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Dobit janë shumë ta. Një prej tyre është se ti, kur kapësh par sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ki me shpëtu nga fitnet. O, kjo është garancë që Allahu me trujt nga devijimi edhe nga fitnet, përçarjet, ndryshimet e shumë ta që ndodhin në umetin musliman. Ka e marim, ta e marim pikërish prej fjales pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Hadithi el-Irbad ibn Sarje, ku një dhe të pëdishtë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thët na e majti një këshil, thët nga e cila thët lotuan sytë, dhe u drodhën zemra. Edhe shok kanë kërku, do thotë që me i këshilu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, u ka hap disa këshilla në mesën e tyre, ka thënë fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan katira. Kushdo prej jush ka thënë sahabëve që keni me jetu pak më gjatë, thotë keni me pak kundërshtit shumë ta. Ka më ndodhur, më thon, përçarje në mesën e muslimanëve. Mirpo, shikoni tash, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u ka
hapni deri, u ka tregu, mirë po jo ka hapë edhe derën e shpëtimit. Ku është shpëtimi ka thënë fa alejkum bi sunneti. Mirë po jo të ka thëtë kapnu për sunetin tim. Wa sunneti il khulafa i rashidin el mehdijin e min ba'di. Dhe kapnu për sunetin e khalifëve të zume dhe drejt pas meje. Abu Bekri, Umeri, Uthmani dhe Aliu, radiallahu anhu. Pasu ka thënë temesseku biha, kapuni fort për sunetin, thëtë wa addu alejha bin nevajit. Shkone ka thënë dhe kapani me dhëmbal. Në shkone dhe zilë, kur dikush dëshiron me kap diska fort, me dhëmët e ti, nuk e kap me këta dhëmët e përparën. Mirë po shka e kap me dhëmbal të ti, në mirë që mos me rëshit. Kështu ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, u mundu do thotë më ja u ilustru kështu mirë figurative, ka thënë kapuni me dhëmbal. Pastaj ka thënë wa iyyakum wa muhdathatil umur. Kini kujdes nga gjërat e shpikura në fenë e Allahut subhanahu wa taala. E që janë pra bidatë. Po ashtu vëllezër, kur ne kapemi për sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, shpëtojmë nga përçamja. Por pikërisht vëllezër, uniteti, bashkimi mes muslimanëve ku është? Nuk është vëllezër çfarë do lloj bashkimi. Bashkimi është pikërisht kur njerëzit muslimanë kthehen sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kështu na ka treguar, na ka mësuar vetë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pra kur ti kapesh pas sunetit, pshton ngjëllon nga këto grupacionet e shumta që po i shohim sot në umetin islam, nga përçarjet e shumta, nga partitë e shumta. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka treguar vëllezër se umeti i tij kanë më përçar, ka thonë: "Walladhi nafsu Muhammadin bi yadihi", pasha atë në dorën e cilit e shpirti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, thot la taftariqanna ummati ala 73 firqa. Thot umeti im do të përçohet në 73 grupe. Thot wahidatun fil janna, vetëm njëra do të jenë në xhenet. Thot wa thintani wa 70 fil nar, 72 do të jenë zjarr. Kur e kanë pyetur vëllazër cila është ajo, ka thënë huwa ma ana alaihi wa ashabi. Jenë ata cilët do të jenë në atë që jam unë sot. Unë sot në atë fe do të thotë cilën jam unë sot edhe shokët e mi. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shikoni pra vëllezër, nëse dëshiron pra me shpëtu në këtë botë, me kanë shpëtu nga përçarja, edhe në botën tjetër nga dënimi i Allahut subhanahu wa taala, atëherë kapu për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe ndiqë rrugën e sahabëve. Dobia tre vëllezër është se kur njëri e pason pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe sunetin e tij, kjo është për shkaqeve më madhështore që Allahu më të mjaftu nga çdo gjë. Që Allahu më të ndihmu, Allahu më të përkrah. Shkon vëzër, Allahu i ka thënë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, domosht të tregon se kur ka qenë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shpellë me Abu Bekrin, çai ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thotë la tahzan inna Allaha ma'ana. Mos u pikëllo, mos u likështo, domethënë mos u dëshpëro sepse Allahu çka është me neve. Allahu është me neve. Sa dietarë kanë përmendur që mos sado që sa varësisht se sa njeri e pason sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, po aq do të jetë Allahu me ty. Mos sa më e plot jet pasimi ynd ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po as do të jetë më e plot edhe ndihma e Allahut për krahja e tij edhe don suksesi i tij ndaj tij. Çështja tjetër vëllezër, se kur ne e pasojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe sunetin e tij, kjo është garancion se ne do të jemi të udhëzuar në rrugën e drejtë. Si e dim ta, Allahu në Kur'an thot wa in tuti'uhu tahtadu. Nëse ju i bindeni pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të jeni në rrugë drejtë. Në atë kuptu vëllezër, që në moment që ti nuk e pason sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë ke devijuar. Pavar, do varësisht se sa je largu prej sunetit ti, qoftë pak apo shumë. Sa ma afër sunetit, do të je ma afër udhëzimit edhe ma afër të vërtetës. Pra suneti vëllezër është ai mesi i artë që ne duhet me ndjek. Po ashtu vëllezër, prej dobive që i përfitojmë kur ne e pasojmë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por se ne me këta e meritojmë faljen e Allahut subhanahu wa taala. E meritojmë faljen e Allahut edhe dashurinë e Allahut. Ku ka më të madhe vëllezër se Allahu ty me dasht? Allahu thot: "Kul in kuntum tuhibbun Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Thuaj o Muhammed, thuaj njerëzve muslimanëve, nëse ju e doni Allahun, atëherë më ndiqni mua në mënyrë që Allahu t'ju dhe juve dhe t'ua falë gjunat. Wallahu ghafurur rahim, Allahu është falë shumë edhe shumë i mëshirshëm. Ky ajet vëllazër quhet ajetul mihna, ajeti i testimit çka edhe i sprovës. Thotë Ibn Kathir rahimahullah, thotë ky ajet fisnik, thotë është gjykatës, edhe është kriter, thotë, për këdo që pretendon se e do Allahun subhanahu wa taala. Mirë, po në njëjtën kohë thotë e kundërshton rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kushdo që pretendon një pretendim të tillë, thotë ai është gënjeshtar në pretendimin e tij. Derisa ta pason thotë rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe fen me cilën ai ka ardhur, thotë fjalët e tij
do në veprimet e tij dhe në gjitha gjendjet e tij. Vëllazër, këto ishin disa dobi që ne i përfitojmë kur e pasojmë sunetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur ne do thotë i japim përparësi fjalëve të tij ndaj fjalëve të njerëzve, ndaj mendimeve, opinioneve të njerëzve. Ashtu siç na urdhon Allahu në Kur'an dhe thotë: "O besimtarët, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih." O besimtar, mos i jepni përparësi askujt para Allahut edhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo ishte vëllazër gjë e mirë njohur në mesin e sahabëve. Dhe ata nuk i kanë dhënë përparësi kur gjafit para fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Madje do thot edhe fjalëve dietarëve në mesin e tyre nuk i kanë dhënë përparësi para fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shkon vëllazër shtrasti, domethënë lidhur me kryerjen e haxhit. Që Abu Bekr Umeri radhiyallahu anhuma kanë pas mendimin me kryen një lloj tjetër haxhi që e ka kryer pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për disa arsye. Ibn Abbas domthonë ka pas mendimin se duhet me kryer ashtu siç e ka kryer pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, apo ka urdhëruar me kryer pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që është haxhi temettu. Njerëzit kanë thënë po Abu Bekr Umeri po thonë ndryshe. Ka thënë po tutna se kanë komë zbrit Allahu gur pe qiellit. Ka thonë un po ju thon, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ndërsa ju po thoni çka ka thënë Abu Bekri edhe Umeri. Shkon vetë do të thotë sa i kanë respektuar fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me gjithë pozitën e madhe që i ka ngzuar Islam Ebu Bekri edhe Umeri. Kështu kanë vazhduar vëllezër edhe dietarët breza që kanë ardhur mas sahabëve. Ton tabiin, tabi tabiin, dietarët imamllarët e fesë. Shkon vëllezër, imami i madh i fesë Islam Ebu Hanife rahimahullah, çka ka thonë? Ka thonë la yahillu li ahadin an ya'khudha bi qawlina ma lam ya'lam min ayna akhadnahu. As kujt nuk i lejohet ta pranoj fjalën tonë në këtë mënyrë absolute, thot derisa ta di se prej ku e kemi marrë atë fjalë. Po ashtu në disa transmetime prej tij ka thënë idha sahha al hadithu fa huwa madhhabi. Nëse hadithi është i sakt, ai është madhhabin. Pra çka dosh me thënë vëllazër, ka thënë ndihnë hadithin. Ndihnë hadithin e sakt kur saksohet prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu ka thënë edhe Imam Shafiu rahimahullah, ka thënë ejma al muslimun على أن من استبانت له سنة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يحل له أن يدعها لقول أحد. كريتة مسلمانت يان أنانم نأتس كويدو چه يتشارتصوت نيه سنت بري پيغمبري صلى الله عليه وسلم نوكي ليوهت ما براكتيس بنيمين متو بشخط فيالس ناي كويد كوردو چوفتاي باشتو قطان إمام شافعي إذا وجدتم في كتابي خلاف سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فقولوا بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعوا ما قلت قالوا نسن ليبرا تمي فتحسني ديشكا شبين دش من سنتنا پیغمبر صلى الله عليه وسلم فمرنا سنتنا پیغمبر صلى الله عليه وسلم فقط لنا فعلن تم مصبوناني دون فعل تمي فقط قالوا نظر إمام أحمد فقط إمام تملايت فيز إسلام ka thon la tuqallidunni, ka thon mos me pasoni verbrisht, ka thon wala tuqallid malikan wala shafi'iyya wala al-awza'iyya wala al-thawri, ka thon mos e paso as imam malikun as shafiun as auza'iun as thawriun, ka thon wa khudh min haythu akhadhu, mir po marr prej aty ku ata kan marr prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu ka thon al-ittiba'u an yattabi'a ar-rajulu ma ja'a 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa an ashabihi. Al-ittiba, ka thonë që është pasimi, ka thonë kur ti e pason atë që ka ardhë me to pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe shokët e ti. Pasaj ka thonë thumë me hua min ba'di tabi'in e mukhe. Pasaj të tabi'in tje i lirë me zgjedhë. Pasë kjo është rruga e sakt, metodologia e sakt, dhe shikone si na kanë mësu këta djetarë të mëdhajt islamit, si na duhet, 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 me, si, duhet me kanë qasja jonë ka shi fjalëve të njerëzit edhe sunetit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra duhet me pasu vëllazër sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe ky ether vëllazër Imam Malikut, siç thamë është parim madhështor, cilin kanë ezë dietarët e Islamit edhe i kanë mbush librat me këtë ether të Imam Malikut, siç edhe besoj e keni lexuar deri më tani. Parimi i dytë vëllazër që ka përmend Imam Maliku, apo më thon porosia e dytë që transmetohet për Imam Malikut, siç do ta marrim sot, është ajo që e transmeton Imam Dhahabiu librin e tij Al-Ulu, që flet për lartësinë e Allahut subhanahu wa taala, se Allahu do të thotë si për krijesave të veta. Dhot aty thotë transmeton te Yahya ibn Yahya at-Taymi dhe Ja'far ibn Abdullah wa Ta'ifa, thotë një grup tjetër, thotë se ja'a rajulun ila al-Imam Malik rahimahullah, thotë erdhi një njeri tek Imam Malik rahimahullah dhe i tha ya Abu Abdurrahman, o Abu Abdurrahman, thotë Ar-Rahman wa 'ala al-'Arsh istawa.
E ka lexuar fjalën Allahu subhanahu wa taala në surën Taha, i gjithë mëshirshmi, pra Allahu i cili u ngrit dhe qëndroi mbi arshin e vet, i ka thënë kayfa stawa. Si qëndron Allahu mbi arshin? Si? A thot transmetuar shikon vëllazër thot në moment thot kur Imam Maliku vëllazër e ka dëgjuar thot këta, thot është prek shumë. Edhe e ka ul kokën thot edhe është mbuluar me djersë. Shkon vëllazër çka se e ka përjetuar rond këta, mos si po guxon ky kështu me pyet për Allahun subhanahu wa taala. Si po tregohet mon ka si pa edukat në raport me Allahun subhanahu wa taala. Edhe pastaj pas një disa çastësh i ka kalu kjo gjendje. Edhe e ka ngrit kokën, edhe i ka thon el kayfu ghayru ma'qul. Kayf kjo si më pyet ka thon to mendje tona nuk mundën do të më kuptojë. Si? Po si janë cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Ka thon wal istiwa'u minhu ghayru majhul. Dersa fjala al istiwa e kuptojnë ata e dinë ashtu do të thotë kjo gjuhën arabe. Ka thon wal imanu bihi wajib, me besun to është obligim. Was su'alu anhu bid'a, dhe më pyet si çysh te kjo është ka thon bidat. Dishta e shpikun fejnë Allah subhanu wa ta që s'ka egzistu, gohën e sahabë. Ka thënë, wa inni e khafu e në të kune dalën. Ka në frikohën e dhëtë se ti e njeri i devijum. Ka në disa transmitime, je njeri dhe thotë që je pasus i bidatën. Pasaj ka urdhru, dhe në ata që kanë qenë, që dhe në si roje ti e ka, i ka urdhru dhe e kanë zerë pri gjamis. Shkonë e dhëtër, këj person ka ardhë dhe ka pyti më malikun lidhur me si. Kur është përmend fjalën Allahu subhanahu wa taala se Allahu qëndron, është lart sipër dhe qëndron mbi arshin e tij. Imam Aliku vëllazër shikon e ka përmend këtë përgjigje madhështore, cila është si parim që përmendet apo që praktikohet edhe zbatohet në gjitha cilësitë edhe emrat e Allahu subhanahu wa taala. Edhe pse do të thotë ka ardhur vetëm për istivan qëndrimin e Allahut çka mbi arsh. Pra i ka thënë el istiwa u ma'lum. Ka dashmë thënë se fjala el istiwa thonë është diçka e njohur për neve, si Arab. Po ne kuptojna çka ka dashur të më thonë Allahu me to. Edhe me këta vëllezër ju ka kundërpërgjigj aty në që janë muattila. Kush janë këta muattila? Do ata që i mohojnë cilësitë e Allahut subhanahu wa taala, apo i keq interpretojnë, apo çka i shtrembrojnë, udhojnë çka kuptim tjetër, duke thënë se al-istiwa për shkakun thonë është çka istila. Qëllimi se Allahu do të thonë çka është mbi sundu, do të thonë ka sundu arshin, kosmosin e kështu me radhë. Pasaj ka thonë, well, kejfu me gjhul. Kjo me pyt, kejf, si, ka thonë, kjo është e panjohur për neve, si janë cilësit e Allahu subhanu wa ta'ala. Pse vëllëzër se, fillimisht kjo është kundër përgjigjen dhe atyre cilët ju dhajnë mënyrë edhe formë edhe shembull cilësive të Allahu subhanu wa ta'ala. Sepse kush vepron ashtu ka folë për Allahun që ka padije. Pse vëllëzër se Allahu subhanu wa ta'ala në Kur'an na ka tregu për cilësit e ti, mirë po nuk na ka tregu si janë ato. Nuk na ka tregu se janë ato. Na ka tregu se ai është ngritë dhe qëndron mbi arsh. Na ka tregu se Allahu zbret. Mirë po si, nuk na ka tregu. Sepse mendjet tona vëllezër nuk mundën me perceptuar gjati. Se mendja njerëz të shka është e kufizume. Mirë po njëkohësisht na e dina çka është istivaja. Na e dina çka është zbritja. Mirë po mënyrën si, këta nuk e dina. Çto ka dashur me ja tregu, me ja sqaroi Imam Aliku rahimahullah. Pastaj ka thënë wal imanu bihi wajib, ndërsa me besuan gjitha këto është obligim. Edhe kjo është kundërpërgjigje vëllezër ndaj atyre cilët i shtrembrojnë, i keq interpretojnë cilësitë e Allahu subhanahu wa taala. Ka thonë was-su'alu anhu bid'a. Edhe me pyet ka thonë për gjëra të tilla, kjo është bidat, gjithçka e shpikun fen Allah, domthonë është teprim në fen Allahu subhanahu wa taala dhe nuk lejohet me bakë si pyetje. Pse se ti domthonë tash e ke shkel në fanyre, i ke shkel ato vijat e kuqe. E po don me ditë diçka që i përket kujna ghaibit. Pra ashtu si nuk e dina qenjen e Allahu subhanu wa ta'ala, pa ashtu janë edhe cilësit e ti. Pa është dishka e gajbit, dishka e të fshehtës. Kjo e thërë vëzër, ka e ka marë Imam Maliku këta, shikane ka marë nga shekhu ti që është Rabi'a, Rabi'a të Raj, rahimahullah. E kjo Rabi'a e ka marë nga Ummu Salame, kush u kanë kja, gruja e, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me gjithat, dhe në kjo fjalë është bakshu e famshme edhe është përhap nga Imam Maliku, rahimahullah. Prozër ehlu suneti edhe gjemati i pohojnë cilësit e Allahu subhanu wa ta'ala. Pohojnë gjithë gjë që ja ka pohu Allahu subhanu wa ta'ala vetës ti pri cilësive edhe emrave, po ashtu ja pohojnë edhe gjithë gjë që ja ka pohu ati pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra nuk i mohojnë kur gjo pri këtyre. Mirë po si është vëllazër këj pohim? është pohim i të cilin nuk ka në gjasim me krijesat
apo do thot mi u dhanë si shtanë form, apo mi u dhanë njërë. Mirë po një diko edhe nuk i mohojnë dhe zërë, edhe nuk i keq interpretojnë. Kuptojmë se qka janë ato, mirë po mënyrën se si janë ne nuk e dim. Mënyrën se si janë ne nuk e dim. Pra si qëtë Allahu, lej se kemi thlihi i shejun, wa huwa sëmiu i basir, asgjë nuk është sikur Allahu, edhe një të nko, Allahu është që dëgjon gjithka edhe sheh gjithka. Dhe zë ne i pohojmë pra gjitha emrat e cilësit Allahu subhanu wa ta'ala dhe edhim se cilësit Allahu subhanu wa ta'ala përfitohen nga emrat e ti, sepse gjdo emrë vlëzëri Allahu subhanu wa ta'ala në vetë përmban cilësi, në vetë vetë përmban cilësi madhështore të lartë të Allahu subhanu wa ta'ala. Mirë po, ne nuk hymë, nuk thëllohemi në gjanat cilat Allahu subhanu wa ta'ala në to ka vendosë kufi vlëzër. Nga që mendet e njerëzve janë qka të mangëta. E shkonë dhe dhe se do mëhon Imam Maliku, ja ka ndërprej këti pyqit, pyqin që e ka ba, edhe e ka eduku, edhe i ka të regu do mëhon se si du të me kanë metodologjia sa këtë aspekt. Edhe ka urdru që ajë njeri mu nëzër, do më thonë nga ajë me zlis, njërë që mos për i mërhap dyshimet mesin që ka të muslimanve me pyqit që i ka ba. E kështu dhe zërë duhet tjetë, kështu duhet tjetë dhe zërë, të kemi kujdes. Po të mos i dëgjojmë njerëz që përhapin dyshime lidhur me emrat dhe cilësitë të Allahut subhanahu wa taala, që përhapin dyshime në akiden e muslimanëve, në themelët e besimit të fesë islame. Këshilla e tretë, porosia e tretë vëllazër që transmetohet nga Imam Maliku rahimahullah, është ajo që transmeton Al-Harawi në librin e tij Dhammul Kalam wa Ahlihi, çortim ndaj filozofisë edhe i tharëve të filozofisë. Thot se Imam Maliku rahimahullah ka thon law anna rajulan irtakaba jami'a al-kaba'ir, thot nëse një njeri të t'i bën krejt gjunahat e mëdha, thot thumma lam yakun fihi shay'un min hadhihi al-ahwa, mirë po thot to thot nuk ka diçka për këtyre mohan bidateve të mëdha e të rrezikshme që janë përhap në umetin islam, thot la rajawtu lahu, do shpresoja për to se kam shpëtuar ditën e kiametit. Po do shpresoja se do shpëton të ai person ditën e kiametit. Pastaj ka thonë men mata ala sunna falyabshir, kushdo që vdes në sunet leti gëzohet, apo let don gëzim edhe për gëzim për atë person i cili vdes në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky e thër vëllazër realisht tregon për besimin e ahlusunetit, sepse ai aspekti i dyshimeve vëllazër është më i rrezikshëm se sa aspekti i epsheve. Thot të arsye vëllazër transmetohet nga Sufjani rahimullah që ka thënë el bid'atu ahabbu ila iblis min al ma'si, do thon bidati ka thënë është më i dashur tek iblisi se sa gjunahet. Pse vëllazër? Se kanë thënë dietar prej bidateve njëri zakonisht nuk pendohet, zakonisht ka që dëgujt Allah subhanahu wa taala çka ja mundson do thot mu pendu, mirë po përgjithsisht nuk pendohet. Pse? Sepse ai mendon se është duke bë mirë. Ai mendon se me ato punë, me ato veprime është duke u afruar te Allahu subhanahu wa taala. Ndërsa personi i cili domthon bën gjunahe, e mund domthon epshi i tij, e mund nefsi i tij, e mund shejtani, ai e din që është duke bë keq. Që atë moment nëse këshillohet domthon çka ai tërhiqet. Se e din që është duke bë keq. Andaj vëllezër kanë thënë brezat e parë të Islamit, kanë thënë nëse domthon defekti i njeriut është tek dyshimet, ka thënë për këtë frigohemi. Ta frigome do nëse përfundimi ti ka me kanë kesh gjatë dalin saj bote. Mirë po ka thonë nëse është e këpshet, të shpresojmë që herë do kur në më thonë Allahu, ja mundëson me u pëndu edhe me i braktis ato. Fazër, duhet me kuptu qartë, lëzër, këtë thërë të Imam Malikut. Me kuptu qartë edhe mirë edhe mos me mendu thërë se Imam Maliku apo ehlusuneti po e trajtoj kanë gjarësin e gjunahave si diçka të lehtë. Jo, se na dim, lëzër, se gjunahat janë qka beridul kufr, edhe gjunahat qojnë gradualisht drejt kufrit. Mundën me të qumë, me nëzirë njerën tërësisht nga feja Allah subhanu wa ta'ala. Edhe gjunahat janë të rezishme, do në kanë pasoja në këtë botë për njerën, në fejnë e ti e pashtu dhe në akhiret. Mirë po vëzër, qëllimi i Imam Malikut, rahimahullah, është që me na tregu se, si që tam, qashtja dyshimeve në fejnë Allah subhanu wa ta'ala, qashtja bidateve shpikeve është ma eran, se sa qashtja qka e gjunahave mosbindjeve ndaj Allah subhanu wa ta'ala. Mirë po vëzër, muslimani, do të me ditë se nëse dëshiron me kanë tamon pasu si pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të njëjtën komi praktikë gjunat, mirë po ndjen të kund do të me praktik, më ndohet me praktik, praktik bidatet, mirë po ndjen kohë çka edhe gjunat. Se me gjitha këto ka ardhur çka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra nuk mundesh më çuajt pasuesi mirëfillt i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse të pretendon si ti tash çka e ke pastruar akiden tënde, adhurimet tua, ndërsa njëjtën kohë çka bën edhe gjunat.
Man ende nuk e arrit me eduku veten bazë të atyre parimeve. Kështu nëse dëshiron me kanë tamam pasus, i sunetit duhet njëjtën kohë do të mi praktisë vëllezër edhe gjunahe. Mirë po si do qoftë, thot çështja e gjunaheve vëllezër është më e lehtë se sa çështja e bidateve. Sa vëllezër transmetohet po ashtu nga Imam Aliku se ka thënë لو لقي الله رجل بملء الارض ذنوبا thot nëse njeriu thot e takon Allahun subhanahu wa taala ditën e kiametit thot me gjunahe sa toka. So hapsira tokës, thot thumma laqi Allah bi sunnah. Mirpo e takon Allahun që kanë sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do thot pa i kanë ndikuar prej këtyre bidateve, siç janë bidate mani kaderive, i xavarishve, i murxjeve këtyre në tran, thot la kana fil jannah. Ky person thot do të jetë në xhenet. Thot ma an nabiyin was-siddiqin wash-shuhada was-salih. Me profetët, thot me njerëzit e vërtetë e sinqertë, thot me shuhedat, me dëshmorët, edhe me njerëz të devotshëm muslimanët e devotshëm. Thot siç tan vëllezër duhet të më kuptu mirë kjo meselë. Mos me mendu dikur se na tash po e trajtojmë si të lehtë çështjen e gjunaheve. Mirë po, qëllimi është që kur njëri vëllezër kapet pas Kur'anit, kapet pas sunetit, edhe nëse bën gjunahe, mirë po, e ka rujt Allahu prej bidateve, kjo është një prej shkaqeve më madhështore që ky person që ka më shpëtuar në ditën e kiametit. Dhe po donë me na tregu këtë Imam Aliku se kur njëri sprovohet me bidate, donë kjo është bela më e madhe se sa mos provu me gjunahe. Shëta vëllezër, selefi e kanë kuptu këtë çështje mirë. Edhe vazhdimisht e kanë lutë Allahun subhanu wa ta'ala që Allahu mja marë shpirtin sunet. Shkonë në transmiton Talha ibn Ubejdillah el Bagdadi, thët wafeqa rakubi Ahmed ibn Hanbel fis sefine. Thët më rastisi thët njerë, një ditë për ditë është thët të hypshë në anije, zbashku me Ahmed ibn Hanbelin, rahimahullah. Thët fe kane ju thilu suku, thaj, a nuk falë të shumë, thët ima Mahmedi. Thët heshte gjatë. Mirë po thot, fa idha te kelleme, kur flisë të thoshte, Allahu me emit na alel islami wa sunne. Shkon, ka thonë, o Allah, na merë shpirtin islam edhe në sunet. Shkon, zër Imam Ahmedi, rahimahullah, e ka ba këtë lutje. Po ashtu transmitohet dhe zërës i kanë thonë Imam Ahmedit, ahjak Allahu ja Aba Abdillah alel islami. Ka thonë, Allahu, o Abu Abdillah e ka pasu kunjen, ka thonë, Allahu të zgjat jetën islam. Ka thonë, wa sunne. Po ashtu thuj, kufizohet që ka edhe në sunetin e pejgamberit sallallahu Ali wasallam. Pastaj vëllezër transmetohet nga Abdullah ibn Mubareku, imam i madh islam, që ka thon i'lam akhi, ka thon di o vllajim, ka thon an al maut al yawma karamatun li kulli muslimin laqi Allah ala sunnah. Shkon vëllezër farmë. Por si ka thon o vllajim se ka thon sot me vdek në sunet është nderim i madh i Allahut për njerin. Po. Pozitë e madhe, nderim i madh që nderon Allahu subhanahu wa taala është me ta marr shpirtin duke qenë në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ka thënë fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Te Allahu jemi edhe taj do të kthehemi. Këtu kjo fjalë është në rast që thon në rastet fatkeqësisë. Ka thënë te Allahu thot ankohemi nga gjendja rran në cilën jemi. Ka thënë dhe nga ikja vëllezërve të mirëfill, domethënë edhe nga ndihmësit e pak. Thot wa dhuhuri al-bid'a, thot nga shfaqja e bidateve në gjithë anë. Thot wa ila Allahi nashku 'azima ma halla bi hadhihi al-umma. Dhe të këllahu të ankohemi për belane madhe që ka godit këtë umet, si që është të dzdekja e djetarve të sunetit edhe shfaqja e bidateve, dhe të këtë azbahna fi zemanin shedidin, jemi duke jetu një kohë shumë të vështirë shumë të arë. Shkonë vëllër këtë ka jetu do në logaritet mesin e brezave të partë islamit. E si është që është janë ditët që po jetojmë nësot. Andaj vëllër, kur njeri kapët për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të më ditë se me këtë të ka begatuar vëllazër Allahu subhanahu wa taala, e aq më tepër kur ne po jetojmë në një kohë do thotë kur janë për hap bidatë në gjitha anët, edhe ka mos pajtime edhe kundërshtime të shumta mesin e muslimanëve. Fazën në fund po Imam Aliku po thotë men mata ala sunna falyabshir. Kurdo që vdes sunet, thotë leti gëzohet, domethënë faljes të Allahu subhanahu wa taala, shpërblimit të Allahut edhe xhenetit të Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu transmetohet edhe nga Fudhail ibn Iyad rahimahullah, që ka thënë tuba limen mata ala al-islam wa sunnah, lum për atë njeri i cili vdes në islam edhe në sunet. Ose njeri pra duhet me kani përkushtuar në jetën e vet që mos me kundërshtu sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, qoftë edhe në çështje që ai mendon se janë të lehta apo domethënë të parëndësishme. Me pas kujdes vëllazër, mos me kundërshtu sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me mendjet tona, me hamendjet tona, me logjikën tonë, sepse siç tham suneti është shpallje prej Allahu subhanahu wa ta'ala, pra me dhanë për parësi sunetit ndaj çdo gjë. Parësia katër vëllezër edhe fundit që ka thënë Imam Aliku rahimahullah, si transmeton Ebu Nuaimi në librin e tij Hilyatul Awliya, e pashtu edhe të tjerë,
ابن وهبي رحمه الله كثان قيل لمالك ابن أنس اشتبيت ما مالك ابن أنس كثان ما تقول في طلب العلم شفار من دونت ليذر ما كركي من الديس كثان حسن جميل كثان اشتشا شو ممير شو مبوكر ميربو كثان ولكن انظر الذي يلزمك ميربو شكا مير كثان اذا مسو الدية فتشتية كي أبليغي ممسو من حين تصبح من حين تصبح إلى حين تمسي فالزمه معنى تاشي كي أبليغي ما أديت بري كور شوهر تسابا أجاديتس أدري سادفين مراميا معنى تاشي كركوم بري تي مي ديت كثان شي تو أكي تي أبليغي مبريمارة ممسو باستاي مي مزبطون يتن تانا بزر هذا كيوش نيو كيوش نيو بروسي يدى كشيل مالشتور إما ماليكوت هذا سيش تام جيتا كتو كشيلة يان باريم باريم تفيس إسلام واشي كمان nga argumentet e Kur'anit edhe Sunetit. Pra këto vëllezër po na tregon Imam Maliku, mos e çfarë ka nevojë muslimani në karshi kërkimit të dijes. A di vëllezër vlerën e dijes që ka, domthon, në fen islam. Ajeti i parë që ka zbritur është Iqra, lexo, mëso. Po ashtu e dim domosë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Kërkimi i dijes është obligim për çdo musliman. Mirë po, shikoni vëllezër këtu Imam Maliku po don më na tregu se si duhet me kanë, domthon, kërkimi jon i dijes. Po do më të tregu se kjo do të më shkuq ka mënyrë graduale. E po do më të tregu se duhet më shikoj mirë ti mas pari gjendjen tënde. Edhe më ditë von ku i ke ato defektet e tua, çka të mungon prej dijes, kashi domethën raporteve tua me Allahun subhanuhu te. Çasaj pastaj çka mos më undo. Se njerëzit vëllazër dallojnë. Ka njëri që është ka fillestar, ka njëri që është mesatar, ka njëri domosht që është i avancuar. Kështu si nuk mundet të haj fillestari me mësu gjanat që është ai duke mësuaj mesatari, apo ai që është dhe më thanë në nivellet më të avansume. Mirë po, po tonë me nga të regu që ti si musliman, do të me shiku vlezër gjendjen tonë, halin tonë, edhe me ditë pastaj se qëfar po kërkohet prej te, edhe ata me mësu. Në origjin vlezër, kërkimi dijes është fardh, është farz, mirë po, ose është fardh kifaje, po në që nëse një grupin njerëzve e mësojnë atë dije, atër bjen obligushmëria nga shoshria islame, ose është farz ajn, është kur se cili muslimane ka obligim me mësu. E tash, dhe zërë qka kemi ne si musliman, obligim se cili prej nesh me mësu, po në gjitha ato me cilat na ka obligu Allahu subhanu wa ta. Do të të ki obligim mu fal, pa tjetër, se cili musliman më shritur që është i shëndosh më ndërisht, atër du të me mësu pa tjetër qka për namazin, para kësaj du të me mësu qka për abdesin. Ki obligim me dhanë zekatin, duhet me mësu të manë si jepet zekatin. Gjdo që që ndërlidhet me zekatin. Je hinë tregti, të në banë shqitblerje, duhet me mësu regullat e shqitblerjes e tregtis. Njërë që mos më raqë kanë haram. E ki obligim me agjeru, duhet me mësu për agjerimin. E ki, do me shku në haqë, duhet me lezu për haqë, njërë që me pas të sakt pasaj. Pra këto e ki vlezër obligim, që nuk banë do thotë mu të regu neglizhu se i shkujdesën to. Shafëzër ibn Tejmije ka thënë talibul ilmi shar'i, thot kërkimi dijes fetare thot është fardhun ala al-kifaya. Është farz kifaya. Mirë po thot illa fima yata'ayyanu. Me përjashtim thot për ato gjëra që secili musliman duhet me kry. Aq është dija thot rreth gjërave që na ka urdhëruar Allahu apo na ka ndaluar prej tyre. Thot hadha fardhun ala al-a'yan. Kjo është obligim për secilin musliman. Ozër ka kemi njerëz sot shumë njerëz shumë që vjen thot ju thotë ende po flitni çka për abdesin, po flitni për namazin. Po shikoni njerëz ku kanë arritë, domethënë, çka, ku ka arritë teknologjia, njerëz kanë shkuën han, njerëz kanë shkuën kurse ju musliman ende po folni, domethënë, për abdesin, për namazin e për gjëra të tilla. Çfarë i themi vëllezër këtij personi? Themi se duhet patjetër me mësu, domethënë, për abdesin, vëllezër, edhe për namazin, në mënyrë që më pas sakt, sepse e ki obligim. Edhe gjaja e parë për cilën kimu pyet në ahiret është namazi. Mos e ke kryer namazin në raport me Allahun subhanahu wa taala. Që ta abdesin duhet me pas në regull, mirë që për kësaj me rezultu pasaj edhe saktësia e namazit. E cila është dobija dhe zërë kur njeri muslimani thot vetit, mirë po qka asë nuk din me marë abdes sakt, asë nuk din me falë sakt, nërsa në anën tjetër në qashtet dhe në një Allahu të muhan nuk len asë një detaj pa emsu ashtu si qduhet. Ku është vlera këti njeri cili thot jam musliman dhe zërë mirë po qka tregohet i shkujdesur ka shimësimeve të fesë. Pan as nuk e ndjek islamin, as nuk e mëson islamin, as nuk e pason pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirëse këto ishin pra disa porosi nga ky imam i madh i fesë islame, Imam Maliku rahimahullah, e padyshim se porositë që janë transmetuar prej tij vëllezër janë të shumta,
dhe personi i cili ndalet dhe i shikon vëllezër siç tham porosit edhe këshillat e selefit, brezave të parë të islamit, në to vren dije të thellë, vren dobi edhe gjen dobi të madhe, me ancilave pastaj e ndryshon rrugën edhe udhtimin e tij drejt Allahu subhanahu wa taala, edhe në nënshtrimin ndaj tij ndaj Allahu subhanahu wa taala. Edhe janë rrugë vëllezër drejt lumturisë, nëse ne i përmbahemi këtyn e këshillave, janë rrugë drejt lumturisë, suksesit edhe shpëtimit këtë botë edhe në botën tjetër. E ne në fund e lusim Allahun subhanahu wa taala, vëllezër, që të na bëjë qëndrueshëm edhe stabil në islam, e po ashtu edhe në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.